marr si vot një pjesë e konsiderueshme për ty, nuk mund të marr krejt sepse a kemi ta, pas listë personalitete për te, për te ambicjet e prune, për te strukturave të LDK-s. Se ta përfundoj, apo vete përsondoje. Po. Ta përfundoj. Po, ti the analiza, motjeve kanë qef, kështu, ta shpishtë rypytin e si kanë qef, ta këtë që po kërkes. E po ata dhe argumentin në fundit, në bost të kretë sondoje. Në bost të kretë sondoje, një bot prekshëm. Në bost të kretë sondoje, vështë që urnoni, zëti kashë, unë e të pakten. Në bost të kretë sondojeve që bohën në Kosovë, të kretë sondojeve që bohën në Kosovë, edhe të sondojeve të Albinit, Lidha Demokratike e Kosovës është partia më e preferuar në Kosovë. Nuk është partia me votum, është partia për cilën ka mas shumë të mendim të mirë për qytetarët Kosovë. Ka mendim mirë, po të thotë s'pja mush një synin pak shumë. Tash në bësh tri pytin. E dyta... Qa dëni me që për një mush synin? E që dhe një element. Po. E dyta, LDK-ja është partia që konsiderohet mas pak të korruptume. Në të gjitha sondajet, edhe sondajet e Albinit. Mune është me vetë edhe Albin, mi thonë, a shushtu? Jo, nuk kam raport me lider, as me këtjuvin, as me taj, nuk jam fërë gazetuar i liderë dhe zyri konjunkturave të liderëve, zërti kashin, njëmi. Kush do që t'vjen prej këtë? E po, ata i vetë. Kush do që t'vjen prej këtë vendosjes, mune është mja bo që t'pytje, mi thonë, oke, ma si po falë një përsondajë, cila partia, cila është në ditja e indeksit korupcionit në perceptimin qytetarë për partia. Nuk për ju votojnë, dhe mund, diçka është një farë problemi këtë, se oni ju kom misë, që du, ju më kom pjesë i uja, oni mi ju thonë, a, mirë, mu i mi ju thonë, që shalë thyshë në atë atirt, a, mirë, bravo, por nësa ta thotë, nuk votoj, po po më pëlqenë, diçka së është në regullë qëto. Dhe këto jemi të mundu me gjithë, ku është arsyja dhe cila është mënyra se na duhet me punu me shqipë. A, kini gjithë? Po ka plët elementi, njënë për elementeve është njerëzit me ndi se sa na vërtet kemi kuptu se disa për i gabime që i kemi bo njën konë gabime, me pranu, sepse na njerëz jemi edhe gabojmë. E dyta është me ndërtu platformën e një sinergjie pozitive në brenda partiz gjatë fushatës, sepse e dini se shpesh na në fushatë kemi ndërtu sinergjie negative dhe që e mësaneni ka up 3-4% të rezultatit zëdhorë. Për i ditë si ka fillu fushata 10 ditore, dhe në fund të fushatës 10 ditore ne kemi up 3-4 pikë. Pra mos me lënë me ndullë që e së energji negative. Ndërtimi listës, tham organizimi strukturave, tham programi politike, tham programi qeverise, tham programi fushatës, tham ato i tham krejt. Po flasë vetëm për një segment tjetër final, që është segmenti i sinergjisë pozitive që duhet kryohet për një fushatë 30 ditore, nuk do tjetë e letë. Do t'jetë një fushatë kogja e gjatë. Kur kemi ditë definitive që a do t'jenë kandidatët kuretort aktual, ku si virisë LDK-ja me qimë pjesë listës? Ata ofertën e kanë. E kanë ofertën? Nëse donë, ata ofertën e kanë edhe mundën me hi. Mundën me hi. Disa kanë shprejë mendimin që me hi, disa tjerë kanë pasë ma rezerva, por... Zoti Rama, ka konfirmu Zoti Rama për Bajrim Rama? Nuk kam folën me ta, nuk e di. Nuk e dini. Zoti Gashi, po du më nalë të qështja e kalkulimeve dhe pozicione matematikore të LDK-s. Qështja e presidentit, zjedhës presidentit, kam e kompliku pak punë. Në edhim që pas një vite është edhe qështja e zjedhës e presidentit. Zakonisht zjedhë e presidentit e para prini koalicion. Për do kur do, dhe nëse i merë 50% edhe 51%, pas një vite i kemi zjedhën e presidentit. Edhe vini koalicion pak majzon. E zakonisht në mësi situata, LDK-ja ka qene gjithera i far playmakeri cili ka organizu lojnë. Në shkëmbim të postit e kryministrit, gjithere ka